I'm not ready yet. You're not ready? Okay. We'll be back in 15 minutes. Okay, perfect. Shumë faleminderit. Nice. Thank you. Ndëruar mësafir, të dashër familjar, mis, të afër, i dashër qifti i ri për cilët sa djemi mbledhur këto. Që një moment të tillë të paharrueshëm deri në përjetësi, po e festojmë me ju. Siç mund ta dini, shumica prej jush, këta të dy i thanë punë njëri tjetrit në prill të këtij viti pranë zyrës së gjendjes së vitit në Hamburg të Gjermanisë, atje ku edhe jetoj. Tërtor këtë këti viti, bën 10 vjetë prej se ju e njëfni njëri tjetrin. Keni kuptuar dhe jeni pajtuar me njëri tjetrin dhe keni kaluar shumë kohës bashku. Me kalimin e viteve, lidhja juaj veç është përforcuar. Juve ju lidhin shumë interesat për bashta, si humori, muzika, mes dhe kultura juaj. Ju të dy jenë të lindur në Gjermani dhe keni një lidhjet shumë të fort me rënjët tuaja. Qoftë Polonia për Alisjen, qoftë Kosova për Fatimin. Se cili prej jush keni dy shtëpi, dy adhe dhe në përmjet kësa lidhje do të fitoni edhe një më shumë. Dy familje me kultura të ndryshme sot bashkohen dhe shkrihen në një. Zgjedhur së bashku që betimin martesor para familjeve dhe miqve tuaj ta bëni këtu në Kosovën e Bukur. Keni zgjedhur gjithashtu që Hamdiu, që me krenari mban emrin e gjyshit, të filloj këtë ceremoni. Ihr habt euch entschieden, dass ihr versprochen für eure Familien und eure Freunde hier im wunderschönen Kosovo zu geben. Auch dass das Hamdi, der stolze Namen der Opa. So, der stolze Namen der Opa aufträgt. Hamdi, du dem. Warst du Park für Paula? Ich bitte dich, Hamdi, die Ringe nach vorne zu bringen.